Betohem se do t'i bindem kushtetutës dhe ligjeve të vendit. Do të respektoj të drejtat dhe lirit e shtetasve. Do të mbroj pavarësinë e Republikës së Shqipërisë dhe do t'i shërbej interesit të përgjithshëm dhe përparimit të popullit shqiptar. Betohem. Dhe tani, Zoti Presidenti i Republikës, jeni i ftuar të merrni fjalën. Urdhroni, Zoti President. E nderuar Zonja Leskaj, drejtuese e seancës. I nderuar Zoti Kryeministër, të nderuar ministra. Të nderuar zonja dhe zotrinë deputet. Të nderuar përfaqësues të komuniteteve fetare. Shkëlqësi ambasador dhe përfaqësues të trupit diplomatik. Miqtë të ftuar të dashur bashkombës. Sot kam nderin e veçantë t'ju përshëndes përzemërsisht dhe me ndjenjën më të madhe të përgjegjësisë kushtetuese e qytetare në cilësinë e detyrës më të lartë të shtetit në atë të Presidentit të Republikës së Shqipërisë. Në këto momente solemne, duke përcjell falënderimet për kuvendin e Shqipërisë që më zgjodhi në këtë detyrë kaq fisnike, më lejoni që t'ju dëshmoj solemnisht vullnetin tim të hekurt, për të respektuar në gërm dhe në frym kushtetutën e Republikës së Shqipërisë, për të përmbushur të gjitha përgjegjësitë e mia kushtetuese, në interesin më të mirë të vendit, të kombit dhe qytetarëve shqiptar, pa kursyer në asnjë çast për kushtimin që kërkon lartësia e detyrës, integritetin, drejtsinë dhe pandëshmërinë. Kushtetueshmëria, asnjësia politike, si dhe respektimi i shtetit të së drejtës, do t'jenë në referencat kryesore të vendimeve dhe akteve të mia presidenciale. Gjithmonë do t'i shërbej frymës së konsensusit, dialogut, bashkëpunimit e gjithëpërfshirjes, në interes të forcimit të institucioneve e bashkëpunimit ndër institucional, e sidomos të avancimit të reformave më jetike, që e bëjnë Shqipërinë një vend më demokratik, më të qëndrueshëm, më të sigurt e plotësisht evropian. 25 vjet më parë u zgjodha deputet në këtë kuvend, e sot më duhet të ndahem me jetën time parlamentare për të përmbushur një përgjegjësi të re dhe shumë të lartë, por i bindur në rëndësinë e forcimit të bashkëpunimit me kuvendin në të ardhmen. Në 25 vjet kam qenë pjesë aktive e opozitës dhe majorancës. Kam përfaqësuar dy forca politike në detyrat nga më të rëndësishmet. Kam qenë në vijën e parë të ballafaqimit politik, por edhe të përpjekjeve për konsensus, për realizimin e marrëveshjeve të rëndësishme për stabilitetin dhe të ardhmen europiane të vendit. Ashtu si kurse 27 vjet më parë, isha pjesë e lëvizjes studentore, thirrja së cilës ta bëjmë Shqipërinë si gjithë Europa, mbetet akoma një projekt i pambaruar. Unë besoj se papunësia, varfëria dhe migracioni shqetësues i rinisë mbeten akoma armiq tan të përbashkët të vërtet. Këto janë sfidat e përbashkëta më të vështira që duhen fituar në emër të gjithë qytetarëve tan, pasi dallim e sidomos në emër të rinisë sonë dhe të ardhmes së vendit. Reformat e qëndrueshme me rëndësi kombëtare në funksion të forcimit të institucioneve dhe konsolidimit të pavarësisë tyre nuk mund të jenë produkt vetëm i majorancës, por i një sipërmarrje kolektive kombëtare, ku roli i opozitës është i pazëdhënësueshëm dhe i domosdoshëm. Një vit më parë në këtë kuvend, miratuam me konsensus të plot ndryshimet kushtetuese për reformën e drejtësisë,
e cila është vendimtare për të ardhmen tonë europiane. Sot angazhohem edhe si president për të mbështetur zbatimin e drejtë e transparent të kësaj reforme, në interes të forcimit të shtetit të së drejtës, të luftës kundër korrupsionit e krimit organizuar dhe përmirësimit të klimës së biznesit, aq e domosdoshme për të rritur ekonominë tonë më tej, e sidomos për të krijuar vende pune të mirë paguara për trinë tanë. Zonja dhe zotrinj të nderuar miq, përpjekjet tona demokratizuese dhe shtetformuese nuk do të kishin qenë suksesshme pa mbështetjen e pakursyer të miqve dhe aleatëve tan, të partnerëve ndërkombëtar, sidomos të Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe të Bashkimit Evropian. Shqipëria jonë është prej disa vitesh antare barabartë NATO dhe pranë hapjes së negociatave pranë arsim në Bashkimin Evropian. Faktori shqiptar në rajon është në kohët e veta më të mira. Kosova shtet i pavarur dhe ne besojmë se së shpeti do t'i gëzohet liberalizimi të vizave në Bashkimin Evropian dhe lëvizjes e lirë të qytetarëve të saj. Shqiptarët në Maqedoni janë me mundësi shumë të mëdha se në çdo kohë tjetër për ta çuar zbatimin e marrëveshjes së orit në një stad të ri më të cilësor. Në Maltëzi, shqiptarët kanë qenë një faktor me peshë për ta orientuar shtetin e tyre drejt aleancave perëndimore. Më shumë të drejta meritojnë shqiptarët e Luginës Preshevës, që do të kenë gjithmonë mbështetjen tonë të pakursyer. Pavarësisht statusit të tyre brenda shteteve ku ndodhen, si shumic apo pakic, shqiptarët kanë luajtur apo luajnë rol stabilizues konstruktiv dhe emancipues në gjithë rajonin tonë. Unë jam besim plot për të vazhduar angazhimet tona maksimale për respektimin e të drejtave të pakicave etnike e kulturore në Shqipëri, në pajtim të plot me Konventën Evropiane dhe atë ndërkombëtare për të drejtat e njeriut. Me të njëjtën përgjegjësi e korrektësi që do të respektojmë pakicat brenda vendit, nuk do të treshtim së kërkuari për vende të tjera ku jetojnë shqiptarët respektimin e plot të lirive dhe të drejtave të tyre. Në botën e sotme që shkon pandalshëm drejt proceseve globalizuese dhe ndërvarësisë së përgjithshme, oportunitetet si dhe kërcënimet ndaj paqes dhe rendit botëror nuk njohin kufi gjeografik. Prandaj ne do të vazhdojmë të përgjigjemi pozitivisht detyrimeve tona për zgjidhje të përbashkëta. Për krah me partnerët tanë euroatlantik, ne do të luajmë rolin që na takon në sfidat e përbashkëta, të cilat drejt për së drejti atërthorazi, prekin edhe sigurinë tonë kombëtare, dhe këtu kam parasysh në radhë parë luftën kundër terrorizmit dhe krimit të organizuar. Të nderuar koleg deputet, në 28 prill vendosat ka ndoja për president më shumë me mendje se sa me zemër, sepse opozita nuk ishte këtu. Por sot dua t'ju siguroj se betimin e kam bërë plotësisht me zemër dhe bindjet plot se zgjedhja që bëra në atë moment dha kontributin e saj modest edhe për të evituar një krizë që vendi dhe ardhmja e tij evropiane nuk e meritonin. Duke ju falendëruar të gjithëve për bashkëpunimin e deritanishëm, dua t'ju siguroj se në ushtrimin e kësaj përgjegjësie kaq të lartë që kuvendi Shqipërisë më ka besuar, do të udhëqem vetëm nga dashuria e pakufishme për Shqipërinë dhe për gjithë shqiptarët, duke lënë pas bashkë me 25 vitet e mia në këtë kuvend, çdo debat apo përkatësi politike që kam patur për t'ju përgjigjur lartësisë së re të detyrës së presidentit të Republikës. Vetëm demokracia mund të më jepte mua mundësinë që të shërbeja edhe si kryeministër, kryetar kuvendi e nga sot si president i Republikës. Ndaj me ndjenjë mirënjohës për ju e për gjithë shqiptarët kudo ku jetojnë, të cilët presin më shumë nga ne, dua t'ju siguroj se për presidentin e ri, Shqipëria dhe demokracia do të jenë gjithnjë të parat. Faleminderit.